Pyetja e fundit, na ka mbaruar koha, po doja një përgjigje tuaj, meqense dhe ekipet po presin qeverinë nëse plotson disa nga pikat përpara se të nisë kampionati i futbollit në Shqipëri, edhe kam tifozët tek regjia që mezi po e presin çfarë do bëhet me tifozët janë me Partizanin, me Tiranën, kryesisht. Tifozët janë të interesuar për futbollin. Për fillimin e ndeshjeve, po. Apo për biznesin, apo për biznesin, jo, jo, për fillimin e kampionatit. Apo për biznesin e zotit Koço. Se në qofë se janë të interesuar për biznes në zotit Koço, unë kam përgjigje më pas. Po, do doja t'ju thoja, çdo tifozi në Republikën e Shqipërisë, që kjo është paketa ligjore e gjitha. Kjo është paketa ligjore që ka kaluar deri tani qeveria. Fillon që nga privatizimi i klubeve, që është problemi themelor në Shqipëri, dhe përfundon deri ke tatimi mbitarëve personale, të cilin unë nuk e kam votuar, asë në qeveri, asë në parlament, dhe që jep mundësi lojtarëve, edhe atyre që marrin 10 deri në 15.000 euro në muaj, rrog, të mos paguajnë tatimin e ardhurat për 2 vjet. Pra, këtë gjë ne ja u kemi bërë. Janë të gjitha aktet këtu, që qeveria ju ka dhënë mundësi të gjithë. Në ligjin për sport, në ligjin për sigurimet shoqërore, në ligjin për tatim vitarëve personale, në ligjin për sponsorizimet dhe çdo gjë tjetër. Ja kemi bërë. Ka funksionuar ligji për sponsorizimet? Ja kemi bërë. Si ka funksionuar? Ka funksionuar? Ligji për... Ka ardhur në një kompani që është nxitur nga heqja e tatimit në biznes, duke ardhur që ta hedhin investime në sport. Unë nuk dinë ndonjë rast, nëse dini ju, mund të ndanë. Ju bëj një pyetje? Jo, ju nuk dini asnjë rast. Po, a mund t'ju bëj un një pyetje? Po. Ju s'keni lek, po ju marrë si shembull. Shkoni ju hidhni para në një send që nuk ka vlerë. Hidhni para në send. E kuptoj logjikën, çfarë doni të thoni? E kuptoni logjikën. Nuk funksionon ligji se s'ka vlerë futbolli. Pra, në rast se, po jo, më ju nuk shkoni të blini, më fal. Ju nuk shkoni të blini një produkt fake. Ju nuk shkoni të blini një produkt. Një pal produkti fake, kush është? Po fake është ky futbolli që ne kemi. Në stadium. Ky futbolli, po patjetër Ilva. Patjetër. Tani, më vinë dhe zorë të merja me vete, një shkrim të gazetës Panorama, ditën e ndeshjes, Shqipëri, me këte ekipin e fundit fare. Ku koeficienti i basteve jashtë Shqipërisë, për fitoren e Lituanisë ishte 14. Dhe për, ku diun, për fat të themi, apo për fat të keqë, ndodh a i blofi i madhë që fiton e i koeficienti 14. Fiton koeficienti 14. Super favorite. Super favorite, thoshte Gazeta Panorama e Shqipëria në përbastet e mëra. Ndërkohë fiton koeficienti 14. Po e lë këtë. Po të them, jemi sot e ndenën e tim dhe pa përgjigje për një ndeshje të luajtur në Ballçë, midis kampionëve në fuqi dhe Ballçit. Jemi atje, jemi në atën, jemi në hetim. Nuk ka asnjë përfundim nga kjo lloj federate që duhet të mbrojë garën dhe duhet ta lërë garën të ndershme. Por thash, Këtu jam për t'u thënë pikërisht këto, për t'u treguar pikërisht këto. Tani, po heq të xhaketën e qeveritarit dhe tani po flas për atë që po më kërkoni, për tifozën e sportit. Dakor? Që kërkon regjia, kërkoni ju e gjithë emra. Pra këto tani janë opinionet e mia, me që i kanë kërkuar me shumë gulm Koço dhe të gjithë Koço që janë bërë bashkë. Po mos e personalizoni me zotin Koço. Po jo, do ta personalizoj Ilva, sepse futbollin e kanë marrë partitë. A i që është presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit, më tepër se sa biznesmen dhe më tepër se sa presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit, është njëri politik, partijak. Ka nën vete, se një nga sekretaret, mase sekretarin më të rëndësishëm dhe ministrin e brëndshëm hije të Partisë Demokratike që quhet Enkeleda Libeje, e ka antar të komitetit ekzekutiv dhe ka kraun e tij të djathtë për anën ligjore. Ka ligj në Federatën Shqiptare të Futbolit. Respektojnë ligjin në Federatën Shqiptare të Futbollit dhe kanë marrë sekretarin e Partisë Demokratike dhe e kanë bërë zëvendës si Armando Dugaj. E kanë marrë si jurist. Si? Është jurist. Si jurist e kanë marrë. Po në fakt ai ishte partijak. Iku. Ka në krye brenda federatës tyre, në krye të tavolinës, dhe që udhëheq gjithë këtë historinë e lënies shqiptarëve edhe pa atë futbollin që shpeshherë është fake etj me radhë Koçon, kryetarin e partisë Zgjidhja apo lidhja. E kupton, deri tani unë njifsha Koço politikën. Njifsha dhe Koço... Po, deputet që e largoj gjykata kushtetuese dhe që e përjashtoj partia socialiste nga partia e saj. Ky është. Dhe që ka krijuar atë partinë atje. Dhe që tani mendon se do marrë revansh politik duke përdor futbollin dhe duke i mohuar shqiptarve.
kampionatin e tyre, qoftë edhe me ato ndeshje të fake, mar. Edhe me ato ndeshje të fake. Po ti shikosh, po ti shikosh. E kam marrë për kuriozitet, Ilva. Kja u tregoja, kam marrë ca tabela të tatimeve. Dhe po ti shikosh rrogat që paguan ky zotria, apo tatimet që paguan, klubi i futbollit Apollonia, në këtë listën me 12 skuadra që ka marrë, ato 10 që ishin dhe 2 që janë shkuar. Mos merrni vetëm me Apollonin, se do thonë se s'merresh edhe me Partizanin. Jo, jo, të gjithë. Partizanin do. Urdhëro, Partizani është i pari, Ilva. Tifozi. Partizani është i pari. Lexo pak shifrën e tatimit. Po pse është bashkuar atje? Lexo, lexo pak. Lexo pak shifrën. Më fal. Lexo pak këtë tatimin mbi sigurimin shoqëror. Shikoj sa ka paguar. Partizani. Dhe është i pari. Po. Shikoj që ekipi kampion i Shqipërisë ka paguar 3 herë më pak se sa Partizani, Ilva. 3 herë më pak se sa Partizani. Pra në këtë listë, Partizani është i pari në respekt të rregullave dhe të ligjeve të shtetit dhe pagimit të tatimeve, të sigurimeve shoqërore, tatimit vitar dhe personale etj. Partizani është i fundit, Po nuk e di më, Ilva, nuk e di, sepse për sa kohë që drejtori i Partizanit mendon që Erjon Braçe ka një betejë personale me Armando Dukën, as më intereson të afrohem më atje. Partizani unë e kam zemër, është pasioni im. Po nuk mundet bashkohem me këtë lloj mendje. Partizani nuk e ka pas problemin ke paratë munguar apo ke zbatimi. Që se keni fjalën për Zotin Olsi Rama, ai tha në këtë studio të Enten që kërkon ligjin e sponsorizimeve të jetë funksional. Po jo më zonjë, jo, se Zoti Rama kërkon që futbollistët e tij të mos paguajnë tatime për 10 vjet. Po. Po pra, po unë nuk mund të shkatroj sistemin fiskal për këtë që mendon Zoti Rama, Zoti Koço dhe gjithë të tjerët. Por dy e keni, duhet të shtyrë. Po jo. Isha kundër, po të them, edhe kur u bën 2. Edhe kur u bë për 2 vjet, isha kundër. 2 vjet u bë për të stimuluar deklarimin e rrogave të këtyre, rrogave reale të futbollistëve. Nuk u bë për ndonjë favor, po të u stimuluan që deklarojnë rrogat reale. Tani mund vje keq, po në qoftë se unë i marr një sanitare që sot po rro patet në spitalin infektiv, tatim mbitar dhe personale, nuk mundet që një njeriu që merr një rrog 5.000, 6.000, 7.000, 10.000 euro dhe që bën 4 gola gjithë kampionatin, ja thash dhe drejtorit Partizanit, ti paguaj tatim zero. Jo, ka një praktik që kontratat e futbolistëve janë neto dhe tatimet e tyre i merë përsi për klubi. Cristiano Ronaldo ja paguën Juventusi tatimet. Nuk i paguën ai, neto e ka. Po, po. Sepse atje ku i paguën të ai dhe si pagoj dhe u përfshi në evazion fiskal në Spanjë, e morën e quan para gjykatës dhe pagoi kokrën kokë. Lionel Messit ja paguam, i paguan vet, se është ende në Spanjë, ku sistemi fiskal është aq i konsoliduar që spyet as për mbretin, i cili la Spanjën. Po. La Spanjën. Po, po. As për dy mbretrit e tjerë, Ronaldo dhe Messin. Kurse këta kanë gjetur mundësinë, vazhdojnë me mendjen e Koçës se mund t'i bëjnë presion një qeverie në rrugë. Në rrugë e tjema, ju më hojnë shqiptarve futbolin. E kuptoni? Do filloj kampionati, do plëconi në një nga këto pika? Nuk e di unë për atë pjesën e kisha gjaketën e veshur. Për këtë pjesën tjetër, doni dini për mua. Unë për ja u them dhe njëherë tjetër. Problemi kryesor të shqiptarëve nuk janë tatime dhe taksat. Po të shikoni numrat tu, janë qesharake tatime dhe taksat që këta kanë paguar. Këta kanë deklaruar dhe këta kanë paguar. Janë qesharake. Po e përsërisë edhe njëherë. Problemi këtyre është menaxhim. Problemi këtyre është me Partizani nuk doli nga objektivat për sezonin që u mbyll, jo për këtë që do nisi, për shkak të paratë munguara. Fal sakrificës atij presidentit që kanë krye, Partizani s'i ka munguar as edhe 100 darë. Edhe në kohë Covidi, edhe në kohë tërmeti. Përkundrazi. Partizani doli jashtë objektivave sportiv për shkaqe të menaxhimit. E quan të humbur betejën me Dukën? Me kë? Betejën të ndër. Ka mund betejë me këtë zotrin që thoni ju. As i dua vendin, as më ka shkuar ndonjëherë në mend të jem si ai. Fara asnjëherë, s'kam betejë personale me të. Unë dua futbollin. Mua m'pëlqen futbolli. S'kam çfarë bëj. Nuk ngopem dot thjesht me Juventusin atje matan, me Barcelonën atje matan, me Liverpoolin atje tutje, me Bayernin këtu poshtë etj. Me radhë. Nuk dua edhe futbollin shqiptar. Dhe dua futbollin shqiptar si mirë publike. Jo si e mirë e 10-12 njerëzve, po si e mirë publike. Ndërkohë që si të mirë publike, po e ngatrojnë shumë keq me partitë politike. Po rënojnë të mirën publike, edhe sepse menaxhojnë keq, në favor të një të mirë partiake, të ngushtë partiake, që ka një fokus të aktuar, të bjen kryeministit vendit.
është histori banale. Ti mohosh mira e shqiptarëve. Mira e shqiptarëve që luajnë futboll. Ti mohosh drejtën për të luajtur futboll. Dhe miliona të tjerëve që ndjekin futbollin edhe ashtu siç është, edhe me të mirat, edhe me të këqijat e vet. Edhe me të mirat, edhe me të këqijat e ti, ti u mohosh për nevoja politike dhe partiake. Madje me kërkesa të mërësisht pa drejta. A kuptoni çfarë thot apo jo? E dua të vëshën 6%. Më fal. Po vetëm se keni një kostum. Është fundit, është e fundit, është e fundit. Tifozi po e lë depa. A kuptoni se çfarë kërkon apo jo? Thot, të kemi të vëshën 6% siç e ka bujësia dhe turizmi. A është në Terezi apo jo? A është në Terezi apo jo? Si mundet? Si po e ndihmon sportin? Sa po investon tek talentet në shkolla? O zonj, a kanë fusha ku të luajnë? Po çdo shkollë, çdo shkollë tani. Ja pra ja urdhro. Çdo shkollë që po bëhet. Se nuk bëhet talenti brenda natës. Duhet investosh për të. Po do seriozisht, më jepni përgjigjen. Po pra, çdo shkollë që po bëhet në Tiranë. Çdo shkollë që un kam kaluar. Po mfal më, po bëhet. Jo, apo më kërkon mua çapo investoj për sportin. Po pra, çdo shkollë që po bëhet në Tiranë. Edhe ato që janë ndërtuar edhe në Shëngjergj, zonj. Çdo shkollë që po bëhet në Divjak. Edhe në Karavasta zonjë, po bëhet me terene sportive. Kemi rritur numrin e mësuzve, të edukimit fizik, si që kemi dhënë dhe terenat, me qëllim që të ndërtojnë dhe të masivizojnë sportin të. Kjo është detyra ime. Kam bërë dhe 3 stadiume zonjë. 3. Ndërkohë që të tjerë para meje, jo s'kam bërë. Po kanë rënuar edhe ato që kishin dhe që të rashguan. Okay. Tani, çfarë më kërkoni mua që ti bëj Koçës të vëshën 6%? Kur ja kanë bërë 6%, ja kanë bërë të vëshën 6% për investimet në sport. Për investimet në sport, ja kanë bërë 6%. Ja kanë bërë 6%. Dhe vazhdojnë kërkon gjëra që nuk i takojnë, janë të pa drejta, janë të pa ndershme. Nuk mund vjen kandar as me bujësin, as me turizmin. Nuk mund vjen kandar as me rrogat e sanitarëve. Erëmbraçë, faleminderit që ishën. Faleminderit shumë edhe juve. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.